Shëndet i tjerë dhe mirë se ardhët të një video Rapper Gaming. Sot kena ndër pjesën e tretë me lojën Scary Teacher. E kum posë pjesa ty të ndogët e pjesa por ka hetë si ka morë 500 viewsa. Komenu se me viewsa s'ka me hetë mo, po ka hetë se në super ka hetë. Kështu që le të vazhdojmë me pjesën e tretë. One is the dress to prevent her from going to her masquerade party. Why should she be allowed to have any fun? A e di, dhe ma këton e kum pas bo fail, që e kum bo pjesën e dytë. E kum pas bo fail këtë pjesë, le të vazhdojmë. What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Okay, cut her dress up. This is a show for the creation of the kitchen. I'm fabulous today! Doing in my house, you little brat! What should I wear to the masquerade party? Of course, I can look good in everything. Today. Keep
Everyone must be so jealous. Constante.
Stay out of my house, you little brat! Crede com controle do crede. Corco no costo. Thank you.
possa aí, glitch. Isso aqui vale uma... Quem é que me controlou? What are you doing in my house, you little rat? Se nuk ka pëlqyer kjo video, mos harroni me like, share, comment, subscribe. Sunim ka mëj me gjithë festivalin se ti besoj se ka është një glej se kejt. Krejt do lopë ti hapa dhe kërkon së në gjitha. Nuk e ti ose është një glej ose une, ose une së në kontrolu mirë. Mos harroni me like, share, comment, subscribe, shi në video në tjetër, tung tung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124